Rritja e gjedhve, a është biznes i ri apo i kahershëm? Po, i kahershëm. Na merrem kogja moti, ne ku kena marrë me majmërinë viça, po ato s'kishëm shumë përfitime e tash me lopë, me qumësht. Do të thotë është biznes ma përfitues Po. Gjedh për qumësht. Për qumësht, po. Ma përfitues për qumësht. Sa gjedh i keni? I kem 15 për momentin. E, cilat raca? Po, Holstein përzime ka pak. Do Jersey. Holsteini, Jersey, e bën krahasimin. Cila është sipas jush është po, racë ma? Po, Holstein më ma e mirë për qumësht, Jersey ka ma pak për qumështin ma kështu ma kvalitet, ma yndyrën, ma t'ranë, ma... Prodhim, prodhim ma pak? Po, ma pak, po yndyra është ma e naltë. E bëni krahasimin e Holsteinit me Jerseyn. Për qumësht Holsteini thonë që është fabrikë e qumështit. Po, po, e vërtet është qumësht. Ndërkaq Jersey bën edhe për qumësht, po, edhe për, edhe për mish. Sasia ditore e qumështit këtu? Është 250, një ditë po, një ditë jo e çojna. Ku e çoni? Në Koral. Po, qumësht. Me bashkëpunimin? Po, po, mirë, gjithçka është në rregull. Pagujnë mirë? Me pagesa janë shumë të rregull, mirë. Të jeni suksesshëm, por edhe të jeni ma pak kushtues me Ma pak me shpenzime duhet ta keni edhe tokën e juaj, a keni tokë? Po, kem tokë, kem tokë, kem edhe që marrëm me qira. Ka po, si që nuk punojnë të në fshat, ka. Po, ka, ka. A kushton qiraja? Po, kushton, po. Jo edhe aq shumë, po mirë. Keni pak shoqe në këtë fushë ekonomike. Si ndiheni ju? Po, mirë. Ndihna e lumtur, puna është e jemja. Nuk është turp me punu? Po, s'është turp, jo. Edhe në bujqësi? Po, edhe në bujqësi është, po, është. Djersë, po. mund. Po. Veterinari, a vjen ndonjëherë këtu? Vjen, zakonisht kur ka nevojë për barsim ose diçka se ju, kështu e kemë me shëndet shumë mirë. S'ka pas nevojë për kurgjo marrë. Pastërtia, po shihet, nivel, shtalla e mirë, Krejt në rregull, por e, natyrisht që pastërtia ndërlidhet edhe me edhe me shëndetin e gjedhit. A reflekton edhe në shëndet natyrisht, por edhe në qumësht, edhe në prodhim. Po normal. Klasa e parë, po. dy, ato Klasa e parë jem, ekstra klasë, po. Merrni edhe ato. Vetëm në komunë të Fushë Kosovës jem ekstra klasë. Po. Kush punon ju përveç jush? Unë punoj shoku, djali ka pak, a na dy zakonisht jena E, a mundet tash ju thatë që nuk është fituese aq sa është qumështi edhe majmëria e viçave. A mund të shkoni edhe në këtë drejtim me shku baras që ta ndani naj pej Jersey, ose të shkoni me racë tjetër, është tash shumë e popularizume, kohëve të fundit po, është mund me Po, po, kem synimin, nëse me zgjerimin e me asis edhe vjetat me i majtë, po. Do të shkoni me numër këtu? Po, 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 që që normal, po. Keni tokë, keni mundësi, keni tokë, kena mundësi, po, po. A po të ndihmon dikush nga niveli qendror atje apo komuna apo po, diçka? Ka deq tash jo, shumë po ka pak se ju. I pamë edhe pasardhësit këtu pak, sillen ka gjedhët, a është e vërtetë që ata po dalin parasysh për m'u dok këtu apo e dojnë? Jo, e dojnë, e dojnë, po, po e dojnë. Shoqata e prodhuesve qumështit na ka ndihmu me grupën skeptike dhe me mikser. E ministria diçka ke qenë diçka që? Jo, ministria jo, jo. A keni po pasur? Po ka kushte tuka me ka me pas tokë për 10 vjeçare. Me qenë pronar ja sa. Me qenë pronar, ato s'po pranon kërkush me edhe ju s'kena mujt. Me dhonë letrat. Po, me dhonë letrat, 10 vite është ku shumë e gjatë. Dhe, sigurisht që mas një viti, dy viti, 15, 20, 30... Po, po, normal. Po, po, biznes i mirë. Na krejt vetë e kena asis, me mjete vetanake, me punë shoku e ka punu vetë. Po, dhe krenohemi, po.